Për afro 2 ore 30 minuta, deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani është marrë në pyetje nga prokuroria krimeve të rënda lidhur me audiopërgjimin e dosjes Babale. Saljani pohoi se ishte pyetur për videon e dytë të publikuar, ai me ironi tha se detajet ndoshta mund t'i ketë dhënë vetë prokuroria. Kryesisht për videon e publikuar dhe pavarësisht se isha thirrur përpara se ta publikoja videon, pyetjet kryesore të prokurisë ishin rreth publikimit të videos dytë. Besoj që të mos humb kohë në lidhje me deklarimet për këtë çështje, se prokuroria i nxjerr sapo u ndal nga dera e prokurisë, mbase mund të ketë nxjerr edhe përpara dhe mund të dini para se të them unë, po do vjeni në dieni në mënyrë të plotë për gjithë rrethanat e videos dhe prokurorët ishin shumë të qartë dhe pa asnjë lloj dileme më në lidhje me atë çështje. Prokuroria ishte po aq e qartë sa dhe publiku tani më që rrjedha e timit ka ndryshuar dhe kam dhënë edhe persona të tjerë që kanë dieni për çështjen apo fakte të tjera që gjenden fashikullin e prokurorisë, por që prokurorisë mund t'i kenë dalë nga vëmendja që Taulanti prej Librazhdi dhe Art Veliu nga Delvina kanë paguar apo kanë dhënë një pako të mirë për dëshmitarin kryesor të prokurorisë, i cili në një bisedë të lirë, relaksi dukej të plot, ka treguar gjithë historinë e vet se si ka ardhur dhe se si është fabrikuar nga policia e shtetit dhe nga varësit e Fatmir Xhafajt për të shpëtuar jo vetëm vllajën e vet, por dhe lëkurën e vet në krye të Ministrisë së Brendshme. Gjarja ka dy versione, njëherë ndryshe, njëherë ndryshe. Unë besoj në Zot. Tali Zoti beson në drama.